Në qendrën shëndetësore numër 4 prej një muaji nuk ka asnjë rast infektimi me COVID-19. Mjekja Mirvete Haxhiaj thotë se prej kohësh në këtë qendër nuk ka pacient me simptoma të COVID. Për sa i përket COVID-it, siç e shohim nuk ka më raste. Thuajse fare në qendrën tonë shëndetësore një herë që në muajin maj nuk kemi pas asnjë rast. Ndërsa për sa i përket vaksinimeve, po ashtu edhe ajo pjesa e janë kry vaksinimet e para, dyta dhe rivaksinimi i tret booster. Shumë pak raste ka vaksinimesh. Ndryshe paraqitet situata te kryerja check-upit, ku javët e fundit është shtuar interesi analizave. Për sa i përket check-upit, ne vazhdojmë kemi shtim të kërkesës pacientit për bo check-upin, sepse si që djetë në periudhën e COVID-it neve kishim një pushim të bërjes tyre, të një vazhdojmë normalisht. Gjatë dy viteve të fundit, ka pasur një ndërprerje të check-upit për shkak të pandemis, por me rikthimin e kryerjes së analizave për grup moshën 35-70 vjeç, interesi ka qenë i lartë. Që në nisje të pandemis në qendrat shëndetësore, ushtua një sër shërbimesh, duke pasur një mbi ngarkes për mjekët e familjes, si me kryerjen e tamponve, vaksinimet, check-upin dhe vizitat e tjera ambulatore. Sot 3 vite më vonë duket se po rikthehet normaliteti pranë qendrave shëndetësore.